Përshëndetje të gjithëve, gëzuar ditën e Zotit, ditën që Jezusi, kurbani I Perëndis për mëkatet tona, u ngjall përsëri për të na sjellë jetë të përjetshme. Është një kënaqësi që të mund t'ju përcjellim një mesazh. Sot do të jemi duke shurtuar Psalmin 3. Prandaj nëse keni një Bibël të hapur, le të lexojmë së bashku. 3. O Zot, sa të shumët janë armiqtë e mi, shumë ngrihen kundër meje, shumë thonë për mua, nuk ka shpëtim për të pranë Perëndis. Po ti, o Zot, je një mburoj rreth meje, ti je lavdia ime dhe ai që më lëndon kokën. Tim I thirrë Zotit, dhe ai mu përgjigje nga mali e tij I shenjtë. E fjeta, pastaj u zgjova sepse Zoti më pëkra. Nuk do të kem frikën nga mizëri njerëzish, që kanë fushuar rreth e qark kundër meje. Ço o Zot dhe më shpëto, o Perëndia im. Goditur tërë armiqtë e mi në ndofull, u ke thyer zëmbët e të pabesëve. Shpëtimi I përket Zotit, bekimi yt qoftë mbi popullin tënd. In our Bibles, Në Biblat tona, if I borrow Will's Bible here, duke marrë hua Biblën e Willit, you can see that the Psalms are printed do të shikoni se psalmet janë të organizuar with headings. me titra, me një titull. So there is a heading there Ja kemi titull aty, in bold, që është me shtypin e fortë, and then there's a title which is not in bold. edhe një mbishkrim. The headings in bold Ato mbishkrime që ne kemi me shtypin e fortë, for this psalm says, Besimi të Perëndia në fat keqësi. kështu thot. And the title Li, is Psalmi I Davidit, Koriku Papara Psalomit, Bit të ti. birit e ti. Aha. Now the heading in bold Tani këtë që është me shtypin e fortë, is not part of the Bible. nuk është It was put there by the translators or the publishers. Apo nga botuesit. And it's their interpretation of what the psalm is about. Është interpretimi I tyre për çfarë po flitet në këtë psalm. Maybe, Dhe mund të jetë një interpretim I mirë. maybe it's helpful. Ndoshta është një ndihmes. And maybe some of them are less helpful. Dhe disa tituj të tjerë. Part of the Bible. Po asnjë prej tyre nuk janë pjesë të Biblës. The headings in bold are not in the Hebrew text. Domethënë, në tekstin e hebraisht në origjinal të shtypin e fortë. But the titles, Por titujt not in bold, që nuk janë të forta me shtypin e fortë, are part of the Bible. janë pjesë e Biblës. They are there in the Hebrew text. Janë atje në tekstin. Not all the psalms have a title, Tani jo të gjitha psalmet kanë një titull, but many of them do. por shumica po. They say things like, to the choir master, Adresohen për kryetari I korit, drejtuesi I korit, or a psalm of David, një psalm I Davidit, or of Asaph, apo një psalm I Asafit, or for the flutes. apo për flautët. Or maybe they give something that might be a tune, Mund të tregojnë një melodi, but they are there in the text. por janë pjesa e tekstit, Part of the words as God breathed them out. një pjesë të fjalëve të fryar prej Perëndis. I'm saying that we need Ne kemi nevojë për këto titujt, the title is part of God's word sepse është pjesë e fjalës së Perëndis. to interpret the psalm. Dhe na tregon se si ne duhet të interpretojmë këtë psalm. It helps us to understand what's going on, Na ndihmon të kuptojmë se çfarë po ndodh. how we should read. Si duhet të lexojmë këtë psalm.
So the title to this psalm, Psalm 3, Titullin e Psalmit 3, what does it tell us? çfarë na tregon? It says that this psalm is one of David's. Na tregon se është prej Davidit, It was written by the greatest king Israel ever had. ishte shkruar prej mbretit më të madh që Izraeli ka pasur ndonjëherë, In the Old Testament. në Dhjetën e Vjetër. The king anointed by God to rule over his people. Mbreti I vajosur prej Perëndis të mbretërojë mbi popullin e tij. A psalm within David's life. Edhe kemi një sfond në këtë psalm për në jetën e Davidit. David wrote it about the time he had to flee from Absalom, his son. Davidi shkrua këtë psalm ndërkohë që kishte nevojë për të arretisur nga. So we know from the title Që dim nga titulli that we need to look at the history. që duhet të shikojmë pak historinë. We need to understand what was happening to David, Duhet të kuptojmë se çfarë po ndodhte Davidit në këtë kohë. what pressures he was under Çfarë tryznish kishte when he fled from Absalom. kur ai The story of Absalom is not a nice story. historia Absalom. David loved his son, Absalom, Davidi e don shumë birin e tij, Absalom. but Absalom was a nasty man. Po Absalomi ju I keq. Tradhtar, mendje madh, Cruel. mizor. The story's there for us in the books of Samuel. Historit na tregohen në librat e Samuelit. And I suppose it starts really back in 2 Samuel chapter 11 Dhe besoj se historia fillon në 2 Samueli kapitullin 11, with David and Bathsheba. kur me Davidin dhe Bathshebën. And to those chapters in your Bibles, Po të shikoni këto kapitujt në Biblat tuaja, you read a sorry story. do të lexoni një histori të trisht. David lusted after a beautiful woman Davidi lakmoi një grua e bukur, who was already married to e another cila man. ishte e martuar me një burr tjetër. Her husband, Bashkëshorti I saj, Uriah, Uriahu, was a loyal soldier, ishte një ushtar besnik në shtrinë e Davidit. and he was away fighting David's wars. Dhe ai ishte larg duke luftuar lufturat e Davidit. That David sent for his wife Po Davidi e thiri për nusen e tij and committed adultery with her. dhe kreu tradhti bashkëshortore me të. He was sinning against Uriah, Po më këtonte ndaj Uriahut, against Uriah's wife, ndaj gruas së Uriahut, against the whole nation, ndaj gjithë kombit, and against. ndaj Perëndis. And then things got worse. Dhe pastaj gjërat u përkeqësuan, David tried to cover his adultery up. sepse Davidi ishte përpjekur që të mbulloj tradhtinë e tij. So he called Uriah back from the battles. Që ai thiri Uriahu që të kthehej nga lufta. And thought that Uriah would spend some time with his wife. Edhe duke menduar se Uriahu And then in 9 months' time, dhe pas 9 muajsh, when David's baby was born, kur foshnjë Davidi do lindi, because Bathsheba was pregnant, se Bathsheba pra ishte shtatzëne, Uriah would think, the boy's mine. Uriahu do mendonte se kur ky biri ishte I tij. But that plan didn't work. Po plani dështoi. Uriah didn't spend time with. Nuk fjeti me gruan e vet. So David changed the plan. Që Davidi e ndryshoi planin. He sent Uriah back to the war E dërgoi përsëri Uriahu në luftë with a letter me një letër to the general of the army. për generalin e ushtrisë. And the letter said, Dhe letra tha, make sure that Uriah has an accident. siguro që Uriahu soi një aksident. Put him where the fighting's hard. Vendos atë atje ku luftimi And then draw everyone back. dhe pastaj pa pritmas tërhiqua mbrapa. Leave Uriah to die. Lere Uriahu të vdes.
The general does as David says. Generali e zbatoi udhërin, Uriah dies in battle. Uriahu vdes në And David marries Bathsheba. dhe Davidi martohet me Bathshebën. Really, David has committed murder Do më thënë, Davidi në vërtet e kishte kryer vrasja, to cover up his adultery. të mbuloj këshortore. He has ordered the death of a loyal soldier Ai ka udhëruar vdekjen e një ushtar besnik, to try to escape his sin. që të mund të shpëtohet prej mëkatit të tij. But there is no escape Po from the nuk- consequences of sin. Nuk ka shpëtim nga pasojat e mëkatit. God sees all that we do. Perëndia shikon gjithçka që ne bëjmë Justice. dhe Perëndia kryen drejtësinë. God saw what David had done. Zoti e pa se çfarë Davidi kishte bërë dhe ishte pa kënaqur. He sent David a prophet Dhe ai dërgoi Davidit një profet in 2 Samuel chapter 12. në 2 Samueli 12. And the prophet pronounces judgment on David. Dhe profeti shpall gjykimin mbi Davidi Killed Uriah with the sword. për shkak se Davidi ka vrar Uriahu me anë të shpatës. The sword will not depart from David. Shpata nuk do të largohet nga shtëpia e Davidit, There will be violence within David's own family. do ketë dhunë. And because David has taken Uriah's wife, Edhe duke qenë se Davidi ka marrë gruan e God will take David's wives Perëndia do të marrë gratë e Davidit and give them to another man. dhe do të dhurojë një burr tjetër. And where David has done everything in secret, Ku Davidi ka vepruar në fshehtësi, God will do everything in the open. Zoti do të veprojë haptë. All Israel will see these disasters happening. I gjithë Izraeli do të shoh këto fatkeqësitë. Everybody will know that David is suffering under the... I do të kuptojë se Davidi po vuan nën dorën e Perëndisë. And this is justice. Dhe ja, drejtësia. And David knows. Dhe Davidi e ka parasysh këtë. He says to the prophet, Ai e thot profetit, I have sinned. kam mëkatuar, This is fair. të drejtë. And the next chapters of 2 Samuel, Edhe në librin e 2 Samuelit, chapters 13, 14, 15 and 16, 12 deri në 16, tell us how it all happened. na tregojnë se si ndodhi kjo gjë. And it's the story of Absalom's rebellion. Kryengritje e Absalomit. David's third son. Absalomi është biri i tretë i Davidit. And David's oldest son, Dhe i madhi, Amnon, rapes Absalom's sister. përdhunon motrën e Absalomit. His half-sister. Më thënë gjysmën motrën e tij. Absalom's full sister. Po është motra e plotë e Absalomit. And Absalom is very Absalom zemëruar, rightly so. me të drejtë. Now, David is king. Tani Davidi është mbret. It's his job, E tij që të sigurojë drejtësinë, even if it's a prince who is guilty. edhe sikur një princ të jetë fajtor. No, especially if it's a prince who's guilty. Sidomos nëse është një princ i cili është fajtor. It does nothing. Po Davidi nuk vepron. Maybe he's paralyzed by his own guilt. Ndoshta ai paralizohet prej fajit të vet. Sepse ai vetë është një kurorë shkelës. Që të dënojë mëkat. David's angry with Amnon. Davidi është i zemëruar me Amnonin, Do anything. po And Absalom decides that he will do something. pra Absalomi e merr gjërat në dorë. But he's tricked Po është një finok. 2 years, Ai pret për 2 vite. pretending that he has no grudge against Amnon at all. Edhe ai sillet sikur nuk ka ndaj Amnonit. He hides his bitterness Ai e fsheh hidhërimin e tij and doesn't say anything bad to Amnon. dhe nuk thot asnjë të keq Amnonit. But 2 years later, Po 2 vite më vonë,
He invites Amnon out into the countryside. Ai e fton Amnonin jashtë qytetit, Away from the city. edhe kur largon atë nga qyteti, Guards. larg rojeve, He has Amnon killed. ai e vret Amnonin. God's judgments have started. Do më thënë, gjykimet e Perëndis tani po zbatohen. The sword has come to David's own house. Shpata më në fund ka ardhur tek shtëpia e Davidit. One of his sons has now murdered another one. Ka vrar një tjetri. And Absalom flees the country. Dhe Absalomi aratiset nga Izraeli. But again, David, he's paralyzed. Po përsëri Davidi duket I paralizuar. Chase Absalom. Ai nuk e ndjek pas, He doesn't make any public pronouncements. ai nuk bën ndonjë shpallje publike rreth Absalomit. Absalom is exiled. Ai thjesht është I dëbuar nga vendi. He must never return. Nuk duhet të kthehet më. In fact, David quietly mourns for Absalom. Në fakt, në shehtësi, ai vajton His son. sepse do atë, He wants him back. e do që të kthehet. And after some time, Dhe pas një farë kohe, David allows Absalom to come back. Davidi e lejon Absalomin që të kthehet, First back to live, që të jetojë në fillim në Jeruzalem, and then 2 years after that, edhe 2 vite më vonë, back into the court, e lejon atë që të hyjë në oborin mbretëror, back to be part of the royal family. që të jetë pjesë përsëri të familjes mbretërore. Everything's forgiven, Çdo gjë është falur, except that it's not actually forgiven. po në fakt nuk është falur tamam. Rather, it's just swept under the carpet. Është ai thjesht e fshi poshtë tapetit. Forgiveness Falja means that the guilty person thotë që fajtori confesses their guilt. I rrethen fajet e tij. They want to be forgiven. Ai do që të jetë I falur. They want to be restored. Ai do që marrëdhënie e prishur të rregullohet. And so they come to the one they've wronged, Kështu që ai vjen tek duhet të vijë tek ai që e ka bërë keq, and they confess their guilt, e duhet të rrefej fajin and they ask for forgiveness. dhe të kërkoj falje. And the Edhe ky njeri që, domethënë, I është bërë keq, grants them forgiveness. I jep falje. When we forgive one another, Kështu është kur ne I falim njëri tjetrit. as the Lord commanded us to do, Kështu sikur se Zoti na ka udhëruar. and it's how it works when we come to God for forgiveness. Edhe kështu ndodh kur ne vim tek Zoti, Confess that He's right to be angry with us, ne I rrefejmë që Zoti ka të drejtë që të jetë I zemëruar me and we plead for mercy. edhe ne Zotit për mëshirë. And for the sake of Jesus Christ, God forgives His children. Edhe për shkak të Zotit Jezus, Perëndia e fal fëmijëve të tij. And we are reconciled Edhe ne jemi të pajtuar, completely, plotësisht, genuinely. në të vërtetë. There's no friends Nuk ka një heqje se kur jemi shok, with. kur mëkatet nuk janë trajtuar. What happens when Absalom comes back Tani ajo që ndodh kur kthehet Absalomi is not forgiveness. nuk është falje. Confessing his sins. Ai nuk vjen të rrëfyer mëkatet e tij. He comes back saying, there is no guilt in me. Duke thënë nuk kam unë asnjë faj. Him kill me, Nëse jam fajtor, ai do të më vrasë ai. but I'm not guilty of anything. Po nuk jam fajtor të asnjë gjë. And David just accepts that. Dhe Davidi thjesht e pranon këtë. David embraces him, Ai e përqafon atë, kisses him. e puth Absalomin. He just ignores what Absalom has done. Ai ignoron gjithçka që Absalomi ka bërë. Pretend it happened. Ai bën sikur asnjë gjë nuk ka ndodhur. And trouble follows. Dhe pastaj vijnë telashet. David has I ka krijuar një He's taught his son that he can get away with murder. Ai ka mësuar birin e tij që ai mund të mos dënohet. Absalom lives for 6 years then in Jerusalem. Tani Absalomi jeton për 6 vjet në Jeruzalem.
2 years invited to court, Man 2 vjet para se të hy përsëri në oborin mbretëror and 4 years after. dhe 4 vjet më pas. And during that time, Dhe gjatë asaj kohe, it becomes obvious that Absalom hates David. është e qartë që Absalomi I urren Davidin. He works to undermine David. Ai vepron që të rrëzoj Davidin. This is the end of 2 Samuel 14 Më thënë, shohim këtë në fund të 2 Samuelit 14, and through 2 Samuel 15. deri në fund të 15-ës. Absalom is Absalomi është një burr I pashëm, me flokët shumë të gjata. and every year in Jerusalem, Çdo a public ceremony ai bën një ceremoni në publik, where he has his hair cut kur qethet, and then he weighs the hair. dhe pastaj e peshon flokët e tij, How luxurious his hair që is. të tregoj të gjithë se sa të bollshme janë flokët e tij. He's a star, Është një yll pra, a celebrity, është and he knows how to project an image. një njeri që di si të krijojë një imazh publik. If he lived today, Nëse jetonte sot ai, he'd be big on Instagram. do ishte I madh në Instagram, He'd have his own YouTube channel. do kishte një kanal në YouTube. Pjesë tjetër të komplotit të tij Is to wait by the city gates. është që të presi tek portat e qytetit, People come to Jerusalem vinë në Jeruzalem nga mbar vendi, and they come to see King David që të takohen David, or one of David's officials ose një prej zyrtarëve të tij, to get që të marrin drejtësinë. with their legal complaints. Vinë me ankeset e tyre ligjore, Judges që një prej gjyqtarëve të tij make a decision. të dëgjojnë çështjen e tyre dhe të bëjnë një vendim. Absalom sits by the gates Dhe Absalomi pra qëndron tek portat and catches them on the way in. dhe ai e kap njerëzit, Some of them. disa. He picks and chooses who he wants to listen to. Ai përzgjedh, domethënë, ato çështje që do të dëgjoj. And he says to them, "Oh, tell me your troubles." Fallin tanë, e dëgjon ai, And then he says to them, dhe thot, "Oh, you're completely in the right. o, po ti pas ke të drejtë, No doubt about it. nuk ka dyshim. But the problem is, Po problemi është, David doesn't really care about you. Davidi nuk çan kokën për ty. There's no man appointed by the king to hear your case. Nuk ka njeri që mbreti ka caktuar për të dëgjuar çështje. Oh, I wish I had to judge cases. Si isha unë autoritet që të bëj këto çështje. Then people like you could come to me Pastaj njerëzit si puna jote mund të vinin tek unë. and I would give you justice. Se unë do të jep aty drejtësi. David, Nuk kujdeset fare. this is treason. Tani kjo është tradhti ndaj shtetit. Absalom is deliberately slandering David. Absalomi me qëllim po përgojon, po shan Davidin. Nuk është e vërtet. David does care about the people. Davidi shqetësohet thellësisht për popullin. David has repeatedly risked his own life for the people. Davidi ka rrezikuar jetën e tij për njerëzit. But Absalom is deliberately trying to steal the people away from David. Pra Absalomi qëllimisht po tenton që të vjedh njerëzit nga Davidi. The Bible says he stole the people's hearts. Bibla thot që ai e rrëmbeju zemrat e popullit. He manipulates people. Ai i manipulon njerëzit. When people come and bow before him, Kur njerëzit përkullen para tij, he takes hold of them and lifts them up rea të lartë, and says, "Oh, don't bow to me. edhe thot mos u përkull para meje, I'm your friend. jam shoku jot. I've got the big chariot and all the heralds, Patjetër kam qeren e kam lajmëtarët, but I'm just like one of you, unë really." jam si një prej jush. And he does this for 6 years, E bën këtë për 6 vite, and it works. edhe funksionon plani. After 6 years, Se pas 6 vitesh, he has stolen the hearts of the people. ai në vërtet ka rrëmbyer zemrat e popullit.
And he thinks the time has come. Mendon Absalomi erdhi ora. I'm now stronger than David. Tani jam me forze Davidi. And so he launches his rebellion. Nis kryngritjen e tij. He goes out to Hebron, Ai del në Hebron, where David himself had been crowned years ago. ai vendi Davidi ishte kororëzuar. And he gathers his supporters there, Ai mbledh gjithë mbështetësit e tij aty, and they blow the trumpets edhe ata pastaj e bien borive. and say, Absalom is king. Edhe shpallin se Absalomi është, It's a coup. më thënë, është një kryngritje. And they march on Jerusalem Ata tani vinë me ushtri drejt Jeruzalemit to take power. për të marrë pushtetin. And David hears that this is, Se kjo po ndodh. and he suddenly realizes the trouble he's in. Edhe papritme se kupton se në çfarë telashe është. It's as though he's been blind to everything Absalom has been doing for Është the last year. ka qenë i verbër ndaj gjithçka këtyre viteve. And now it's too late. Dhe tani është tepër vonë. Absalom has been preparing for years, Absalomi ka qenë duke përgatitur prej vitesh. and David has done nothing. Dhe Davidi nuk ka bërë gjë. And now the only thing he can do is to run away. Ti said, Absalom is going to be in Jerusalem in hours. sepse pas disa orësh Absalomi do të mbërrijë në Jeruzalem. David doesn't have time to raise an army. Davidi nuk ka kohë që të mbledh një ushtri. He can't hold the city with just his bodyguard. Huaj qytetin vetëm me trup rojat e tij. He has just enough time to gather the people still loyal to him Për të mbledhur ata njerëz që kanë ngelur besnikën ndaj make a few plans and run from the... të aratiset nga qyteti. He escapes very narrowly, Me mezi shpëtohet. getting out just before Absalom comes in. Duke dal ja disa momente para se të hynë te Absalomi. This psalm is written out of that event. Do më thënë, ky psalm ka këto ngjarjet në sfond. And we can hear David's shock in the first verse. Dhe në vargun e parë, ne mund të ndjejmë atë shoku që ndjen Davidi. How many are my foes? Sa të shumët janë mi. Many are rising against me. Shumë ngrihen kundër meje. Many saying of my soul, there's no salvation for him in God. Shumë thonë për mua, nuk ka shpëtim për të pranë Perëndis. That word many is repeated again and again. Fjala shumë përsëritet her pas here. David is shocked. Davidi është i befasuar. He thought Ai kishte përshtypjen që populli e respektonte atë, loved him. e donte atë. And now he realizes that many people hate him. Dhe tani u kupton se shumë njerëz e urrejnë atë. The people actually owe David a great deal. Tani populli është shumë borxhli ndaj tij. Davidi ishte ai që bashkoi kombin. Through David, God has saved them from their enemies. Nëpërmjet Davidit, Zoti ka shpëtuar ata prej armiqeve të tyre. God gave them David as their king. Perëndia dha Davidin si mbretin e tyre And through David, dhe ka bekuar vendin përmes Davidit. gave them Ka dhënë begati, mirëqenie, paqe. that now Absalom has stolen their heart. Zemrat e tyre They want, duan Absalomin se s'bën. and so they hate David. Kështu që urrejnë Davidin. They've become his enemies. Janë bërë armiqtë e tij. David knows, Ka humbur ata. and he's wounded by it. Edhe është vrarë për këtë gjë. So many are my enemies. Sa shumë janë armiqtë e mi. So many are joining Absalom. Sa shumë po bashkohen me Absalomin. I thought they loved me. E mendova se kur më donin. The real question, the thing that drives the whole Vërtet është mbrapa gjithë psalmit. is not whether David has lost the love of the people, Nuk është pyetje a humbur Davidi dashurinë e popullit.
whether he has lost the love of God. Çështja është, a ka humbur dashurinë e Perëndis? David says in verse 2, Në vargun 2, Davidi thot, many people are saying, God has abandoned me. shumë thon për mua nuk ka shpëtim pranë Perëndis. God will not save him, Zoti nuk do të shpëtojë atë. is what people are saying. Kështu thon njerëz. He's thinking of men like Shimei, Davidi po mendon për njerëzit si Shimei. 60, Në 2 Samueli 16, as David ran the city ndërkohë që Davidi ishte duke arretisur nga qyteti with those who were faithful to him, me mbështetësit e tij, a man called Shimei came to meet him, doli një njeri me emër Shimei për të takuar. in loyal to King Saul, Një njeri I cili kishte qenë besniku I mbretit Saul. and Shimei was delighted to see David running. Edhe sa gëzonte ky Shimei. Edhe ky e hodhi gur And cursed David. dhe mallkonte Davidin. He said, God is doing this to you Edhe ai tha, ja, Perëndia po të bën këtë, because of the blood of the house of Saul. sepse ti derdhe gjakun e shtëpisë së Saulit. Shimei is wrong about that. Tani, nuk e ka të drejtë fare Shimei. David is guilty of Uriah's blood. Davidi mund të jetë fajtori I gjakut të Uriahut, He's not guilty. fajtori I gjakut të Saulit. He was very careful not to lay a finger on Saul. Ishte shumë I kujdesshëm as mos të preki me gisht Saulin. Saul tried to kill David plenty of times. Sauli tentoi që të vriste Davidin shpeshherë. David never retaliated. Po Davidi kur nuk e ktheu të keqen me të keqen. As long as Saul lived, David was loyal to Saul. Për aq sa kohë Sauli ishte gjallë, Davidi e bëri mirë Saulit. But when David's men offer to go and sort Shimei out, Po kur shtarët e Davidit thon, hajde të vrasim Shimei. David says, no, don't do anything. Davidi thot, jo mos e prek, The Lord has told him to curse me. se mos ndoshta Zoti ka udhëruar këtë njeri të më mallkoj mua. My own son's trying to kill me. Tani I bir po tenton që të më vrasi. Why shouldn't everybody else hate me too? Tani pse mos të më urrejnë të gjithë të tjerët? As he fled the city, Ndërkohë që ai u arratisi nga vendi, David wasn't sure whether he would ever return. Davidi nuk ishte siguri se do kthehej ndonjë ditë. He was thinking maybe Shimei is right. Ndoshta Shimei ka të drejtë. Është e meritoi këtë gjë. It's a real question. I pyetje vërtet për Davidin. Without Me kryengritje Absalomit, God has taken from David Zoti e ka hequr prej nga Davidi everything that had given David. çdo gjë që I kishte dhuruar më parë. God gave him the kingship. E dha mbretëria. And that David has tried to bring blessings to the Dhe people. Davidi është përpjekur të sjellë këto bekime tek populli. He's tried to lead them in worship. E ka provuar që të drejtojë atë, të udhëheqë atë në adhurim. He's endured great hardships for it. E ka duruar vështirësi, And now it's all gone. po tani është zhdukur të gjithë. Everything is in ruins. Çdo gjë është e shkatëruar. The people hate him. Atë, His son hates him. biri I tij urren atë, He's lost his kingdom. ai ka He's lost his dynasty. dinastinë e tij, He's lost his legacy. trashëgimia e tij, He's been chased out of his capital city. është ndjekur nga kryeqyteti I tij, Humiliated. është I poshtëruar, Defeated without a fight. I shpartëlluar pa luftuar, He's broken. është I thyer. And he knows that this is God's chastisement on him. Ai e di se kjo është disiplina e Perëndis në jetën e tij. This is what the prophet said would happen. Kjo është ajo që profeti e kishte paralajmëruar. I will raise up evil for you out of your own hand. Do të ngre të keqen për ty kundër teje nga shtëpia jote. Is there any way back from that kind of disaster? Tani, a ka një rrugë kthimi nga një fatkeqësi e tillë? David is by doubts. Davidi është mbushur me dyshime.
He just wants to crawl into a hole and die there. Ai thjesht do të futet në një vrim dhe të vdes atje. That would be easier than facing the world Kjo do ishte më kollaj se të përballesh me botën. after this sort of defeat. Pas këtë lloj humbje. And his humiliation gets worse. Dhe poshtërimi I tij bëhet gjithnjë më keq. Remember, God tell David, Mos haro se profeti ishte drejtuar nga Zoti për të thënë Davidit, you took Uriah's wives, ti more nusen e Uriahut, I will take your wives, unë do të marr nusen give them to your neighbor, të jap komshiut tënd. and this will be done publicly. Dhe kjo do bëhet në publik. And what God says, Që Zoti kishte premtuar ndodhi. once Absalom has control of Jerusalem, Një për të marrë kontroll mbi Absalomi, Absalom did this. Absalomi bëri pikërisht këtë. One of David's closest advisors had switched sides. Një nga këshilltarët më të besuar të Davidit ishte kthyer tek ana tjetër. And this man advised Absalom, Dhe ky njeri e këshillon Absalomin. put up a tent on the roof of the palace. Ngrije një çadër në çatinë e pallatit. Atje ku të gjithë mund ta shohin. And take all David's concubines into the tent, Merre të gjithë konkubinët të Davidit në çadër and then go in yourself. edhe hy vet. And all of Jerusalem will know what is going on Dhe inside gjithë that tent. Jerusalemi do marrë vesh se çfarë po ndodh brenda çadrës. They will know how much you hate and despise your father. Edhe të gjithë do të shikojnë se sa shumë ti I uren dhe përçmon babain tënd. And Absalom does it. Kështu It's a deliberate public humiliation of është David. një poshtërim I qëllimshëm dhe publik I Davidit. And the real question of the psalm Pyetje madhore I këtij psalmit is, are these enemies? është drejt këta armiqtë e mi? Has David forfeited God's favor? A ka humbur Davidi favorin e Has God taken the kingdom from him A ka marr mbretëri and given it to Absalom? dhe a ka dhënë mbretëria Absalomit? Is there salvation for Davidin? And the amazing thing about the psalm Edhe ajo që është mrekullueshme në këtë psalm is David's confidence. është siguria e Davidit. He is God. And he knows that God is faithful. Dhe di se Perëndia është besnik. That's the bottom line for him. Kjo është gjë e rëndësishme për atë. As he fled Jerusalem, Ndërkohë nga Jerusalemi, he was worrying, ai ishte duke u shqetësuar, confused, ishte në konfuzion, depressed, I depresionuar, not thinking clearly, jo duke menduar qartë. and saying, well, don't punish Shimei. He could be right. Ai ishte duke thënë mos e dënoni atë Shimei sepse mund të ketë drejt ai. Maybe God told him to curse me. Ndoshta Zoti ka thuar atë se ai duhet më mallkoj. Maybe God has abandoned me now. Ndoshta Zoti më ka braktisur tash. But by the time he writes the psalm, Por tani në kohën që po shkruan këtë psalm, he's remembered some things about God. ai ka kujtuar disa gjëra për Zotin. He's remembered that his God is faithful. Ai ti është besnik. His promises are certain. Premtimet e tij janë të sigurta. God anointed David, Perëndia e vajosi Davidin and God does not change his mind. dhe ai nuk ndron mendjen. It's only the title and the first two verses Tani është vetëm titullin dhe këta describe David's distress and his shock. që na tregojnë pikëllimin dhe ndjenjen e traumës së Davidit. The rest of the psalm Gjithë pjesa e mbetur të psalmit is about David's hope flet për shpresën e tij and his confidence. dhe sigurinë e tij. He's being chastised by God, Ai po disiplinohet nga Perëndia. E dishëm për këtë, but he's certain that God still loves him. po është I sigurt që Perëndia ende e do. God will. Do të shpëtojë atë. In verses 3 to 6, Në vargje 3 deri në 6, he says, God
shield. Ai thot se Perëndia është mburoja ime. He will protect me from Ai all do të më dangers. këto rreziqe. God is my glory. Ai është lavdia ime. I've been put to shame. Everybody. Unë jam I tupëruar në sytë të gjithëve. Humiliated. I poshtëruar pra. But I still have God. Po akoma kam Zotin. And He is my glory. Dhe ai është lavdia ime. God is the one who lifts up my head. Zoti është ai që më ngre lart kokën. It's been bowed down with sorrow and shame. O koka ime ishte përullur nga pikëllimi dhe turpi. But God will lift it up. Po Zoti do të ngre kokën time lart. Thousands of enemies are all around me. Mira armiq më rrethojnë. But I don't need to fear them. Po nuk kam nevojë frikë, God is my God. sepse Zoti është Perëndia im. Maybe the most surprising thing is verse 5. Ndoshta gjë më e çuditshme gjendet në vargun 5. David is writing about his escape from Jerusalem. Se Davidi po shkruan për arrestin e tij nga Jeruzalemi, He's on the run, u mbasur, hunted by Absalom, ai është një njeri I kërkuar, domethënë prej Absalomit, sleeping rough on the ground, ai po fle pra në tokë, with a million things going through his mind. ai ka një milion gjërat në mendjen e tij. Sorrow, Ai ka pikëllimi, regret, ka dyshime, turp, but he finds that when he lies down that night, por ai zbulon se kur shtrihet atë natë, his confidence in God siguria e tij në Zotin is able to put those things. të qetësohen. He didn't lie awake all night in turmoil. I zgjuar tërë natën në vërtet në konfuzion. He says, I lay down Ai thot, kam shtrirë, ja I rash and I slept. dhe fjeta. And I woke again in the morning Zgjova në mëngjes, because the Lord sustained se me. Zoti më pra. And he closes the psalm by praying Edhe ai mbyll psalmin duke for deliverance. për shpëtim. His enemies say God won't save him, Armiqtë e tij thonë Zoti nuk ka për të shpëtuar atë. but David is sure that God is with him. Po Davidi është I sigurt se Perëndia është me të. God will scatter his enemies. Zoti do të shkatërrojë, largojë të gjithë armiqtë e tij. God will Poj ata striking them on the cheek. duke goditur në nofull. God will break their teeth. Perëndia do të bët e tyre. He'll make them powerless to hurt David, Do të bëj ata të pafuqishëm për të vrarë Davidin. toothless. Më thënë pa dhëmb. And God will bless his people. Dhe Zoti do të bekojë popullin e vet. And he'll do it by saving David. Dhe do të bëj këtë duke shpëtuar. His blessing will be on the people Bekimi I tij do të jetë mbi popullin e vet, because he'll give them back their king. sepse ai do të kthejë ata mbretin e tyre. When we read a psalm like this, Kur we can go into the history as we have done ne mund të lexojmë për historinë, sfondin, siç kemi bërë, and set it in David's life. dhe ne mund të kuptojmë atë në sfondin e jetës së Davidit. We ought to do that. Edhe duhet të bëjmë këtë. But when we read the psalms, Po kur lexojmë psalme, we need to read them with bifocals on. ne duhet të lexojmë atë me një pallë syze që shikojnë edhe nga afër dhe nga larg. The psalm is about David. Sepse psalmi flet për Davidin. By, Domethënë për të parë afër, but further away, po më larg, it's about a greater king. ky psalm flet për një mbret më I madh. David was the Messiah of his day, Davidi ishte Mesia e ditës së vet, the anointed one, I vajosuri. to rule. Dis që të mbretëroj. Last week we thought about Psalm 2. Javën e kaluar ne menduam pak për psalmin 2. God sets his king to rule on his holy hill. Ai vendos mbretin e tij në mallin e tij të shenjtë të mbretëroj. He says to his king, you are my son. Zoti I thot mbretit, ti je biri im. The ends of the earth for your possession. Do të jap si trashëgimni
tër skajet e botës. Psalm 1 and 2 set the agenda. Psalmi 1 dhe 2, si të them, tregojnë agendën e punës. For the whole book. Për gjithë janë një hyrje, So many of the Psalms are about God's anointed king. sepse shumë prej psalmeve osur të Perëndis, How the king suffers. si ai vuan, How he's hated. se si është i urryer, But how he endures suffering. po se si ai e duron vojtjen, How he trusts God. se si ai beson në Zotin, How he cries out to God in se si ai e distress. përgjëron Zotin, Delivers him. edhe se si në fund Perëndia shpëton atë. God crushes his enemies under his Perëndia feet. e shtyp kokën e armiqve të tij. God exalts him. Perëndia larton atë, God brings blessing to the nation through him. edhe sjell bekim në komb nëpërmjet mbretit. World through him. Madje bekim për gjithë botën nëpërmjet tij. The Psalms, many of them are about David. Shumë sa flasin për Davidin, Many of them are written by David. për tij, And about David's sons after him. për bitë e tij që vinin më pas, All those little Davids after David domethënë të gjithë ata Davidet të vegjël që i inherited his throne. që trashëgonin fronin e tij dhe mbretëronin pas tij. But David and his Po Davidi me gjithë familje e tij mbretërore were forerunners, ishin parërendës, little models of the real thing, gjë së vërtet. the great son of David. Domethënë biri i madh i Davidit. They were shadows. Ishin hijet, Jesus Christ is the reality. por Jezus Krishti është realiteti. They were places. Ata ishin thjesht gjërat që e mbanin gjërat në vend. The place belongs to him. Po vendi i takon është prona e tij. He is the real king, Ai është mbreti i vërtet, the real son of God, biri i vërtet i Perëndis, the one anointed, i given authority and power ai i është dhënë pushtet dhe fuqi and wisdom dhe to rule his people. që të mbretërojë mbi popullin. He's now come. Dhe tani ka ardhur. And different psalms show us different aspects of him. Edhe psalmet e ndryshme tregojnë aspekte të Jezusit. Psalm we look at David, Kur ne lexojmë këtë psalm, ne shikojmë Davidin, but then we look at Jesus. po pastaj shikojmë më larg tek Jezusi. He was hated. Sepse ai ishte i urryer, How many were his enemies? o sa të shumtë ishin armiqtë e tij. They surrounded him. I rrethonin atë. He was weighed down. Ai ishte i shtypur poshtë, He was humiliated. ishte poshtëruar. People said he's under God's curse. Njerëzit i thoshnin ai kimin e Perëndis. God won't deliver him. Zoti nuk do të shpëtojë atë. But he was bearing the curse for us, Po ai po mbante mallkimin për ne, for his people. për popullin e tij. God would deliver him, Zoti do të shpëtonte atë, but not until he had borne every part of the curse. po jo derisa të mbante gjithë mallkimin. He went down to the grave for his people. Ai zbriti në varr God raised him up. dhe pastaj Perëndia ngriti atë përsëri. He is highly exalted. Ai tani është i lartësuar, He came back from the dead sepse ai u kthye prej së vdekurish and ascended into heaven, dhe u ngjit në qiell, and he is worthy to rule the dhe ai është i denjë që të mbretërojë mbi gjithë universin. and by delivering his king, Dhe duke shpëtuar mbretin e tij, by raising him up duke ngjallur atë përsëri, and giving him the throne, duke dhënë atë fronin, God pours out blessing on all his people. Perëndia e derë mbi popullin e vet. God would bless Israel. I bekoi Izraelin duke kthyer Davidin në fron. The nation would live under a good, wise, righteous king. Kombi jetoi në mbretërimin e një mbreti të mirë, të ditur, të dashur. But again, we have a better reality. Po ne kemi një realitet më i mirë. God blesses his people. Perëndia bekon popullin e vet.
If we are serving under King Jesus, nëse jemi duke shërbyer mbretit Jezus, we have such a king. mbret I tillë, A king who cares for his people. një mbret I cili kujdeset për popullin e vet, A king who laid down his life for his people. një mbret I cili His people. një mbret I cili fal mëkatet e popullit. If he's our king, Nëse është mbreti ynë, we have a part in God's kingdom. ne kemi pjesë në mbretërinë e Perëndisë. This life is so uncertain. Kjo jetë është tepër e pasigurt. E kuptoj këtë. Everything you think you have can be taken away in a moment. Çdo gjë që ke mund të zhduket për një çast. What David has that could not be taken away Ajo që kishte hiqej kur were promises from God. premtimet e Perëndisë. He knew that God would never break those promises. Ai e dinte se Perëndia kur nuk do të thyente premtimet e tij. Where is our confidence today? Tani kur I sot? Where's our hope? Ku është shpresa jon? What do we have that's solid, Çfarë kemi ne është e vërtet that we couldn't lose tomorrow? që nuk mund të humbasim nesër? Our hope must be in the Lord Jesus, Shpresa jon duhet të jetë tek Zoti Jezus, the King God has anointed, mbreti që osur, the King who has God's promises, mbreti që ka premtimet e Perëndisë. shield and a glory Perëndia është një mburoj dhe lavdin to those who love Jesus. I atyre që jetojnë nën mbretin Jezus. We can shelter God as our shield Ne mund të fshihemi pas Zotit si mburoja jon. if we are sheltering under the Lord Jesus. Në tek Jezusi. If we're putting our trust in God's anointed King, Nëse ne besojmë tek mbreti vajosur I Perëndisë, then we have a place in the kingdom of God. ne kemi një pjesë në mbretërinë e Perëndisë. We can sleep in peace. Ne mund të flem We në can be, paqe. we can be certain of God's blessing Mund të for jemi us, të sigurt për bekimin e Zotit për ne. certain of God's love for us. Të sigurt për dashurinë e Perëndisë ndaj ne. God has guaranteed his love to us Se through Zoti Jesus ka Christ, dhënë garanci për dashurinë e tij për ne through the nëpërmjet great Jezusit. Zoti të bekoj fjalën e tij. Ne gjatë javës do jemi duke lajmëruar kishat tona për hapjen në dasht të Zotit të tyre. Presim udhëzime nga qeveria për hapjen e kishave dhe do jemi duke treguar duke ndjekur online se në çfarë format do të keni mundësi për të parë këto predikim. Si do doje që të mbyllja me një lutje edhe pastaj mund të vazhdojmë në hirin e Perëndisë. Le të lutemi. O atë ne të falenderojmë ty për mbretin, për strehën, për mburojën e jetës tonë, për lavdin tonë, Jezus Krishtin, Zotin tonë. Faleminderit o Zot, shpresa jon është e sigurt, sepse shpresa jon nuk bazohet mbi jetën apo mbi rrethanat e jetës sonë, po shpresa jon cisht nga Krishti. O faleminderit o Zot, që ne mund të kemi siguri, që edhe sikur një hale dhe probleme të na rrethojnë, ne e dim o Zot, që ti e mburoja, lavdia, shpëtimi ynë. Faleminderit o Zot për dashurinë tënde, që ne marrim Zot për shkak të Jezusit. Faleminderit o Perëndi, që ne të përkasim ty, edhe që ne o Zot I dashur kemi jetë edhe ne bret hir mbi hir. Faleminderit Zot për sigurinë e Davidit dhe faleminderit që mund të kemi të njëjtën siguri në ty. Faleminderit o Zot që ne dim që pavarësisht nga rrethanat që na rrethojnë, ne dim që ti dhe që ti do të jesh me ne, duke na bekuar gjithmonë. O Perëndi, faleminderit për fjalën tënde.
Ne lutemi që kjo fjalë t'inkurajoj edhe të bekoj zemrat tona. Bekona në javën e vazhdim dhe bejo Zot që ne në vërtet të flem rahat natën duke ditur se Zoti është mburoja, lavdia, shpëtimi ynë. Ne